Lektor të vonë të natës, dua t'ju komunikoj vendimin unanim të forumeve më të larta drejtuese të Partisë Demokratike dhe të Opozitës Bashkuar për të thirrur një protest kombëtare ditën e hënë në orën 18:30. Në përgjigje të vendosur të dhunës shtazarake të regjimit kriminal të Tiranës dhe të palëkundur në objektivin tonë për të treguar një orë më parë qeverinë e krimit. I bëj thirrje qytetarëve të Tiranës të na bashkohen nesër në orën 11 para drejtorisë së policisë të Tiranës, drejtorisë së torturës dhe të krimit, ku do të protestojmë për lirimin e qytetarëve të arrestuar, dhunuar barbarisht nga kriminalët me uniformë nesër në orën 11. Të gjithë qytetarët e Tiranës janë të ftuar protestën para drejtorisë së policisë të Tiranës. E sot nga e këndar Shqiprin me thik, jo në mes. Shumica të rëmuse e qytetarëve që kanë qenë pranishëm në protestën më të madhe të organizuar ndo njëherë. Dhe gjitha ta që kanë qenë me ne, me zemër dhe me mendje, demokratë socialist, të djathë të të majtë, toske gek, të krishtere musliman, pavarësisht për statusin të tyre ekonomik apo social, të varfër, pa punë, të shpunësuar, si përmarjet vogla, intelektual, artist, profesor, student, të gjithëve duhet ju shprehë mirënjohjen, të gjithë jemi në të njëjtën anë, ne jemi Shqipëria e shpresës, ne jemi Shqipëria Europiane, kuqezi për shpresën kombëtare që po ngrihet blu me yjet e verdhë të Europës, për ëndrrën që vetëm ne do ta bëjmë realitet. Ndaj ju kërkoj, askush mos të mungoj, ditën e hënë në orën 18:30, t'i japim një grusht vendimtar klikës kriminale. Dhe nesër në orën 11, qytetarëve të Tiranës na bashkohen protestën para drejtorisë së policisë së Tiranës. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqipërinë. Fitore!